Me urdhër të SPAK, policia ka arrestuar 5 persona dhe 4 të tjerë janë shpallur në kërkim, të dyshuar si të përfshirë në atentatin e ish prokurorit Arjan Doi, ku mbeti vrarë shoferi i tij, Andi Maloku. Në pranga u vënë Bashkim Haxhia, Marcel Deçka, Genti Ndërjaku, i njohur edhe me emrin Kili, Endrit Sinani si dhe Julian Pietri. Ndaj tyre gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK kishte caktuar në mungesë masate e sigurisë arrest në burg. Në kërkim për llogaritë të kësaj dose janë Plaren Dervishaj, Julian Meçaj, antar të bandës së Durrësit, Ramazan Raja si dhe personi me inicialet AŠ. Ata dyshohen të ndodhen jashtë territorit shqiptar, për të cilët është kërkuar arrestimi dhe ekstradimi i tyre drejt vendit tonë. Ndaj 5 të arrestuarve dhe 4 të shpallurve në kërkim, janë ngritur një sër akuzash, si tentativë vrasje ndaj ish prokurorit Ndoj dhe Aleksandër Lahos, që ndodhej në të njëjtën makinë. Vrasje në rrethana të tjera cilësuese në dëm të shoferit Andi Baloku, sigurimi kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, armbajtje pa leje, vjedhje më shumë se një herë, të kryera në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Në operacion morën pjesë Renea, FNSH dhe forcat operacionale, ku në Tiranë, në Durrës e në Fushkruj u kryen kontrole në 11 banesa. Në to u sekuestruan një armë gjahu, një elekant të plumb, dylbi, 50 kontrata shilblerje pronash. Më herët për atentatin e ish prokurorit Ndoj, u vënë në pranga Redian Raja dhe Ariol Halilaj, të cilët janë ende në gjykim. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije për ABC News, se urdhër arrestet janë lëshuar pas deklarimeve të një dëshmitari të mbrojtur, emri të cilit nuk bëhet me dije për shkak të sekretit hetimor. Zyrtarisht SPAK shprehet se ka mundur të zbuloj rolin e secilit prej tyre. Disa prej të arrestuarve e të shpallurve në kërkim janë emra jo pak të njohur për autoritetet shqiptare. Genti Ndërjaku, i njohur edhe me emrin Kili, i shpëtoi një atentati me snajper më 12 shtator të 2022-shit në zonën e plazhit në Durrës. I kërkuari Plauren Dervishaj bashkë me Julian Meçen i shpëtuan një atentati në 2019 në Durrës. Dervishaj është në kërkim edhe për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut në vitin 2005. Ai u arrestua në Dubai, por më pas u la i lirë. Ndërsa Bashkim Haxhia është arrestuar më herët si autori dyshuar i atentatit të Plauren Dervishajt dhe Julian Meçes. Disa vite më parë, ai u ekstradua nga Italia, pasi në vendin ton ishte i dënuar me 20 vite burg për vrasje, 4 rëmbime dhe grabitje, ndërsa në vendin fshinj, ai është hetuar për trafik droge dhe prostitucion.